Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yumidini wa bat. Fillimisht elus Allah Allahu subhanahu wa taala që këtë ditë agjërimi Allahu subhanahu wa taala të na pranon. Elus Allahun që gjunohet tonë Allahu subhanahu wa taala të na fshijë dhe të na pastron prej tyre dhe elus Allahun të na forcon që pas Ramazanit kur dalim dalim të pastër pa gjunoha dhe fort me imanin ton, me bindjet e tona dhe të ndryshum karakterin ton për ka e mira e mirë që e do Allah Zogjer. Me lina Allah të sot dhe të trajtoj një tem që shpeshere keni dëgju dhe e zbatojmë për dishmëri, bëhet fjalë për namazin, mirë po nuk do të foli dishka rëth asoj se si, si folet namazja po dispozita ati që nuk e fol namazin dhe së farë ndodhë me atë realisht, unë do të flasë me një aspekt tjetër. Do të trajtoj temën me një aspekt të shpërblimeve, të mirësive, dhuntive dhe, dhe vlerave që i ka namazin. Kjo që qëtë një mesaj për gjithë ata që nuk e fali namazin, ose janë të lëkundu në namazin e tyre, ose disa për tyre falen her paser, e fali një gjumon, një bajram, minë po jo pesko që Allah Zogjel e obliguj mëslimonin. Leta shef, se cili prej nesh që e fali namazin dhe është i bindur Allah Zogjel, se çfarë mirësi dhe dhunti Allah Zotëri ka dhuruar atij. E ai cili nuk e fal namazin se çfarë humbë realisht në jetën e tij dhe çfarë do të humbe në ahiretin e tij. Do ta trajtojë në nëpërmjet 26 pikave me lin Allahut. Një pjesë do të jetë tash, pjesën tjetër do ta lë për ligjërat e ndarshme me lin Allahut as Zotëri. Me saqë para që nuk i fal ose nuk e fal namazin rregullisht, por osi për atë që nuk e fal krejtësisht mesazhe për ata që e falin ta stimulojnë vetën e tyre dhe ta kuptojnë realitetin asaj se se çfar shpërblimi e marrin prej Allahu xhël me vepra të pakta pa mos ndërhyr do thot në çështjet që janë kryesore. Si çështja e parë, si mesazhi i parë, si porosia e parë, kushdo prej nesh që ta takon Allahun azh xhël si musliman. Besoj që çdo njeri prej nesh do që Allahun azh xhël ta takojë si musliman. Dhe kët nuk dyshoj fare. Për shkak se synimi ynë pasi që kemi ardhur xhami, dhe pasi që vetës i themi musliman, para ta që nuk janë prezident në gjami, se cilje do Allah në zëvëgjel dhe do që të takot me Allah në zëvëgjel si musliman. Kjo është edhe porosia Allah për neve. Ja ju helle dhine amenu, i të kullahe haka të katihi, wala të mutun në illa vëndë të muslimon. O i besimtar, keni frikë Allah në ashtu si që meriton Allah. Do thot jetoni me ligjet Allah, pa mosit e kalu kufinit Allah. Se kjo është devoshmëria e vërtet që e do dhe mos ndron një jetë ndryshe përveç se duke qenë musliman, përveç se duke ja vën shpirtin Allahut si musliman. E dëgjone këtë hadith pe Amerit Allahut të zbuqel, i cili thot pe Amerit së Allahut e Selem, dhe shikoni se ti qëfar përfiton dhe qëfar hum baj, i cili nuk e fonë në mozë. Thot pe Amerit së Allahut e Selem, ku shdo që nesër të takon, dhe ku është i qërë që nesër të takon, Allahut si musliman letë për kujdesjet për këto namaze. Mirë po ku? Në shtëpinë e ti, në mektebin e ti, në punën e ti, ku? Thot për Ameri Allah të azugjel, aty kuthirët namazi, do thot në gjami. Kjo qarë do ban me dije që esenca e falës e namazit është në gjami, dhe farëzit duhet që të falet në gjami. Panvërsisht asaj që kom mos pajtim me zdjetarve, se namazi me gjemat është obligim Apo pasht sunet i fortë, Me gjithë atë muslimoni du të kuptonë se këto gjami nuk janë ngritur për diçka tjetër përve që të adhurot Allah Zogjel. Të ngritet e mri ti, të përmendet e mri ti dhe të falet namazin atë. Po mos të ishte falë namazin në këto gjami atëre nuk kishte nevoj që ne sakrifikojmë që ndërtojmë gjami. Apo të blim vend edhe pastaj ndërtojmë gjami në ato vende. Po do të kishim lanë vetëm se shtëpite tona vende që aty të falet namazin dhe të mos falet namazin me gjemot në përgjami. E thotë për Ameri Allah të A i që do të atakon Allahun Dhe është i knaqër të atakon Allahun si musliman Letë për kujdeset për këto namaz e prej aty ku thiret namazit Thot për Ameri Allahut pas edhe vazhdojnë dhe thot Allahu i legjeroj Muhammedi sallallore sallem Ligje rrug të cilë që janë rrug të ozimit E këto namaz e pikris janë prej, prej asaj rrugë Rrugës ozimit që Allah së i a legjeroj për Ameri Allahut të Po që se ju Do faleshit në shtëpi shtëpitë tuaja se si ai që falet në shtëpi. Atëherë ju kishit për me braktisur sunetin e Pe Amerrit Allahut. E kush e braktis sunetin e Pe Amerrit Allahut, ai vetëm se do të devion. Dhe nuk ka njeri i cili merr of this. Dhe përkryen abdesin e tij. Edhe synon xhamin për xhamive të për xhamive të Allahut, thot vetëm se ati për çdo hap që ecën në xhami, i shkruhet një e mirë i rritet një gratë edhe i shlyhet një gjuna. e kuptuat? Për çdo hap që ti e bën për në xhami, edhe e synon në xhamin, për çdo hap që e bën, qofshin 10 hapa, 100 hapa, 1000 hapa, 2000 hapa, të shkruan pa sevap të ngriten pa shkrata dhe poshtë të fshihen pa gjuna. Atë po shihni se sa fiton ai i cili vetëm se synon në xhamin pa shku pa e fol namazin. Po e ka synu xhamin që të shkoj ta fol namazin, para se të hije namaz, edhe para se ti drejtohet Allahut azu xhel me namaz. E normalisht personi i cili nuk e fol namazin, normalisht që këto shpërblime nuk ka mundësi për mjerit. Porosia e dytë. Ajo që erdhi prej Amerit Allahut se pastërtia është gjysma e imanit. Me një transmetim tjetër për cilë dhe thuat që ai i cili e përkryen namazin e tij Kjo është sa gjysma e imonit Për nga thot e tahuru shatru liman. Thot pastërtia është gjysma e imanit. Para më ndohet i tash. Pastërtia është gjysma e imanit. A të vjen këtë shkur i shetë disa për i muslimanve. Të cilët pastërti nuk e kanë nivel. Ose fare nuk ju intereson kura shumpy që pastërtia i shetë të papastër. Edhe pse kanë mundësi të jenë të pastër. I shetë që nuk marin avdes. Edhe pse kanë mundësi për me mar avdes. I shetë në për shtëpit të se jetojnë ma kese sa shtazët. Fatkesisht, a veta si thot musliman, kurse në në qëtër për Ameri Allah në dhe thot që pastërtia është gjysma ma imonit, e të regon dhe thot vlerën e imonit hadithin qëtër, transmitimin qëtër, thuë që për Ameri Allah, ka thonë kush e përkryen abdesin, është gjysma ma imonit. A për shifë një dalimin mes ati të parit, dhe këti dytit i pari, shpreson të atakon Allahun si musliman, i dyti, këj cili nuk e falë namazin, e hum, e hum sa gjysma i malit. Dalim shumë i mal. Normalisht do të ketë dalim i mal edhe në dunjo, po dhe në ahiret. E keni pa po personin i cili falet namaz se si është pamja e tij, si është dukja e tij, krahasim me personin i cili nuk e fal namazin. E keni pa po që personi i cili fal namazin, fytyra e tij shkëlqen, fytyra e tij ndriçon, pamja e tij është kreçi shtetor. Ka shumë mundësi, ka mundësi shumë let ta dallosh edhe ta njohësh prej së largi krasim me personin i cili nuk e fal namazin ku ftyra e tij është e zezë. Ftyra e tij shihet prej pre larg çfarë ftyrë që nuk i bien sejt Allahut asu çel. Është dallim shumë i madh. Mesazhi i tretë, për para që nuk e fal namazin, se çfarë humbaj. Është hadithi friksues, hadithin njëkohësisht inkurajues. Me po për kë? Për atë i cili e fal namazin kush e friksuar, pa friksues për atë i cili nuk e fal namazin. Pejgamberi Allahu ta na lajmëroi se si gjëja e parë që do të merren llogari ditën e Kiametit është pikrish namazit. A e kupton një realitetin e namazit, edhe vlerën e namazit, se sa so i rëndësishëm që është, pe nga meri Allah të asë thot që gjëja e parë, për të cilën do të meret robin në logari, është namazit. Në nëse namazit në ti është në regull, atëre të gjithë punët e ti në doshtë Allah do të qenë në regull. Po nëse namazit në ti nuk është në regull, atëre qështë e ti do të qetë ma eranë pasasaj. E mirë, ti cili ta shëfol namazin, Edhe shpreson që ditën e kiametit kur do dalish para Allahut. Shpreson që namazin tan ke për me pa me lenin Allahut. Ke shpresë. E ke një lloj shpresë të bën gjallë. E mban shpirtin tan pavarësisht gjunave tua, pavarësisht mëkateve tua, pavarësisht asaj ti çfarë vepron edhe ban. E di që e ke një namaz. Dhe e ke fal për Allahun dhe shpreson që ditën e kiametit Allahu do ta pranon dhe nëse pranon namazin atë e ke shpëtuar. E mirë, çfarë shpreson ai person i cili ditën e kiametit kur do dalë para Allahut nuk ka namaz. A dini si është dita e kiametit? Po e sa imazhet e saj janë të rënda apo? Imazhet e saj janë tilla që besimtari i cili del para Allahut asu gjel ditën e kiametit. Ës çndrim 50000 vite në kom. 50000 vite në kom. Diellin e kemi pak më tepër se 1 kilometër mbi kokën e tona. Diellin tash e kemi me miliona kilometra larg. Edhe sa nxet për neve asht edhe sa vapë e modhe kur rritë e temperatura. Po para më ndojt i tash, ditën e kja metit, mbi koket e tona, 50.000 vite e lakuriq, kam bëzbathur që ndrojmë reshtë bura dhe gra. Deri sa isha u që ditë dhe i tha, jara, shurë po si është qëshja e grave dhe burave, shikja të vrejti të tyre, as kujt nuk i bije në dërmet a ditë për asë kënd tjetër. As burit për gruan, e as fmit, as fmive për babën e tyre, ose për nënën e tyre. Një fmi që këtë dunjot kërkonë, një fëmi i cili të respekton, një fëmi që e ka obligim që të nderon, të respekton, a dite nuk i intereson askujt për as këtë, se cili thot nefsi i nefsi, veqa ime, veqa ime, unë për vetën time dhe për as kënë qëtër, e a dite, 50.000 vite që ndronë kam, me nëzit për që të vijë e logaria dhe dalish për allot, vjen ura e siratit, ur që është më empre se shpata, më e holë se sa qimja e flokve, edhe e erët, ma erët se sa katroni. Para me ndone si si është. A dite, kush e kalon, kaloj. Kush bie poshtë, rronë gjenem, sepse gjenimi është poshtë. E ti para me ndoti tash, shpreson me i dole Allah të panamas. Para me ndoti tash, shpreson me i dole Allah të panamas. Kum betet atë reve pra jute. Kum betet punët e tua që ti ki bëndu një. Ku kun ato? As kundi. As kush nuk ti merë në logarijetit. Por shakë se ti në sens të amazin nuk i ke Kjo është problemi më i madh. E ai i cili normalisht që e fal namazin, ai shpreson ditën e kiametit që kur dole atë namaz që ka fal. Ashtu, qof mirë, qof keq, me çato sure që i ka dit me çato dua që i ka lexu, shpreson që ditën e kiametit i thot Allahu o Zot, unë ty ta dhurova. Dhe vesh ty tu binda dhe o Zot ty të njohova dhe te ti shpresova. E ky person ka diçka. Po çfarë ka ai i cili nuk e fal namazin? përgjigje, le të hep atë vet, le të hep ai me lenin Allahu dhe le t'ia kujton vetës më shpesh me lenin Allahu te zotë. Mesazhi i katërt, porosia e katërt është çështja e gafletit. Gafleti normalisht që besimtari nuk duhet që ta prek në asnjë moment prej momentit, por fatkeqësisht shpeshherë ndodh që neve gafleti të na prek në zemra. Kur e prek besimtarin gafleti, atëherë pa dyshim që ai të kotë nuk ka mundësi ta dallon. Edhe s'ka dyshim që atëherë dhe ibadetin e braktisë apo zbet në adhurimet e tij. Gafleti ja ngatron mendjen e tij, ja çorrën ton zemrën e tij. Zdi kat jam bon. Ky person i cili është në gaflet, në shkujdesje, në pakujdesi, atëherë shpesh herë e, e harron edhe Zotin e tij. E kur harron Zotin e tij, atëherë vije dënimi një pas një me lenin Allahut. E namazi është një prej faktorëve që e largon gafletin. Nuk e largon gafletin më mirë dhe më sukseshëm se sa dhikri i Allahut azza wajel përmendja e Allahut. E s'ka dyshim që namazi është për përmendjes së Allahut. Po pejgamberi Allahu azza wajel kush për kujdeset për këto pesë kohra të namazit. Thot ai nuk do të shkruhet, nuk shënohet për atyre të që janë gafila të shkujdesur. Nuk ka mundsi një person i cili i bën sejdë Allahu azza wajel. Nuk ka mundsi ai person i cili i bën sejdë Allahu azza wajel Qa e të shkruat për e tyre për shak se zemre e ti është e lidhur për namazin. Zemre e ti është e lidhur për Allon e zë uqel. Da e përmen vazhdimësi Allon, e kujton Allon, edhe kur ban gjuna dhe bie nga bim, ose ka lëshime kujton Allon e zë E kujton edhe kërkon faljen në krasim e atë person, i cili ban gjuna Po nuk e nuk e kujton Allahun për shkak se nuk i bie ndërmend atij. Ati i bie ndërmend gjunohu apo në fakt i bie ndërmend epshi ti, tekat e ti, pasionet e ti, Mir po se si do të thotë që është duke bëj gjunë Allahut të suçel. Dhe si bie ndërmend që ti drejtohet Allahut dhe të kërkon falje. Normalisht ky person është gafil, është i shkujdesur në krahasim me personin i cili e fal namazin në edhe nëse bie gjuna, ati i kujtohet dhe ka frikën Allahut dhe i kërkon falje atij. Mesazhi i pestë, pika e pestë është që namazi që e ne është vepra më e mirë. Kjo nuk është fjala ime, e as nuk është ishtiadim. E as i o xhallal apo i bashisë islame. Po është fjalë që e ka thonë pe Ameri Allah të sugjel. Person i dërguar për janë nësë Allah të sugjel, që qartë me të bëmë e dije, që namazë është vepra ma e mirë. Thotë pe Ameri Allah të sugjel, që birja demit nuk ka bë diçka më të vleshme se sa namazë. I birja demit nuk ka punu një vepr më të mirë se sa namazë. Pamvarsish veprës që e punon. Pamvarsish punës që e vepron. Namazi është vepra më e mirë që ti e zbaton. Nuk ka veprë dhe nuk mund të jetë barabart në mizan të kallohu si kurse në mosi me një adil qëtër erdi një njeri të këpë amesë se. dhe e pyti për amelën Allah të i tha jara shru Allah o um më të rego cila vepra shë më mirë për amelën Allah tha falja në mosit i tha pastaj jara shru pastaj sërish i tha për amelën Allah falja në mozit. pastaj cila i tha sërisht i tha namazit. Triher, përgameri Allah të zëgjeri a bëri me dhije që namazit është vepra më e vleshme dhe më e mirë që mund të veprojë njëri E personi i cili nuk e falë namazin dhe ka hum namazin, a e bën këtë vepr? Normalisht që nuk e bën. A i hikin shpërblime, normalisht që i hikin shpërblime. E pyti një njëri për amin Allah. I tha, ja, Rasulullah, tha cila vepr është ma e dashur të ka lau? Cila vepr është ma e dashur të ka Tha falja e namazit të në e pasi që qenë ka vepra pra ma e mirë, edhe vepra pra ma e dashur, atëherë qëfar fiton ti? Ti fiton shumë, ti fiton shumë, ma shumë se shumë miliona që i ke, e pasuri që i ke, edhe mirësi që i ke, qëfar humba i qetri? A qetri normalisht që hum shumë, e a ja vlenë, a ja vlenë me braktis namazin për shak punës, a ja vlenë me braktis namazin për shak trektis, a ja vlenë me braktis namazin për shak gruas edhe fëmis, fatke si shko njerëzit të cilat Kur kanë hyrë në punë kanë braktis namazin. Fatkeqësisht për shkak se padroni nuk e ka lënë me fon namazin. Ka menduar që rrezkosh në ndorën e tij ose në e Allahut. Edhe në fund çfar shkark, çfarë vepru, ka vepruar e ka mbajt punën e ka braktis namazin. I ka dhënë për parësi dunjos e ka rrua heretin Allahut azh xhel. E këta personi janë sprov, dhe sprova e tyre nuk është e vogël. Ka njerëz fatkeqësisht që deri kur ashi martua shfal. Kur e ka martu gruan e ka braktis namazin. Ka të tjil, që kur fëmi Allah ju ka dhënë, e ka praktis namazin. Ka për tyre që kanë qenë nevojtar, s'kan pas fëmi, kanë kërku prej Allahut vazhdimsi që Allah t'i japë fëmi. E kur Allah i begatoi me fëmi e praktisë namazin, e harruan Allahun se u çel. E normalisht është çdo angazhim tjetër. angazhimit është angazhimi me ibadetin Allahut është i Allah kot. Përveç atëre kur normalisht lejohet, edhe kur atëre pëlqej. Mir po në esenc, angazhimi i të duhet që të me namazin. Edhe nuk duhet të jepet përparsi askujt, për para namazit. Do thotë që vepra më e mirë që, Allahut, tar. që, që namazit namazi. Dëgjoj këtë hadith tjetër. Që pejgamberi Allahu i nxit besimtar, që ta rikujtojnë çështën e namazit të asaj, që ata shkojnë xhami e në veçanti ata që falin sabon me xhamo. Thotë pejgamberi Allahu ta zgjël. Ku shtot pas namazit të sabot. La ilaha illallahu wahdehu la sharika la Lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa yumit bi yadihi khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kush e thot kët 100 herë Ky person a dit është më miri që ka punuar diçka. Ky person është më miri në rruzullin toksor që ka punuar diçka për veprave. E nuk ka mundësi aty t'i afro di për vetë se ai i cili thot një sikur se ai apo thot më tepër se sa ai. Kush e thot kët luqje pas namazit të sabat? Kush e thot kët dhikr që ndoshta i ia merr 10 minuta deri në 15 minuta kohë? Ai është më i miri për gjithë të Allahut në tokë për adit përse i për këtë veprave. A për e shifën se shfar fiton? A për e shifën se shfar hum personi i cili nuk falët sepse a i realisht, a i nuk vije për me falë namazin, e mos flasim për atë kur ashtë në pyqë që ta bëja dhe këtë dhikër. Po është të për ameri allot, me dja dhjithë qëtër në i muslimat dhe ju tha, a dëshironi që ju të jarrini ata që ja u të i kaluan, dhe juve mos ju arri askush, sa abët u anguan për ameri dhe i tha një e kemi një problem. Ne emi fukaro një numër për nesh, Edhe normalisht tash pasi që jemi fukara, ata pasanik ne me po na te kalojnë. puna na te kalojnë me vepra të mira, shkaku i pasurisë që e kanë. Ata po japin zakat, po japin sadaka, po shkojnë haç, bëjnë umre, ne nuk kemi mundsi ta shkam me bonë si ngraci si pa pare, pa tolla. E i tha për Amiri Allah, të suqel, të dëshironi, të ju tregoj regoj di që ju i arrinë ata. Dhe nuk ka mundësi juve që ju arrija s'kush nëse e veproni atë. Edhe ju do tjeni matë mirë që sa bashkë koha si tuaj, ku jeni? Normal që po. E i tha për Ameri Allah, tha të thuni 33 herë, subhan Allah. 33 herë, alhamdulillah, 33 herë, Allahu e këbër pas në mozit. Apo e shëfë dikrin që e bën, pas në mozit, edhe që shpesh jara një këdijon, edhe qosh, se po ti këtreni, po ti ka eroploni, a më nuk ti kur gjo, pa problemi se po ti kafja. A ki po shpesh kër e bën dikrin? A s'kush nuk pengon, nuk ke penges, problemi është se nefsin se ke eduku me ndejt 5 minuta në gjami ma te për dhe me bëdhikër. dhikr. E për këtë dhikr, apo shesh ka fiton? A Apo shesh atë mirën për e humbë? Na po flasim për atë që falë, pa e që nuk falë. A e plus e së shtoja gjitha të mirësi që i ka në mozi, gjitha të i humbë, plus edhe dhe këtë. E normalisht për jatim më sprit që a ta fitoj këtë për shak sa i nesens, asë nuk vjen gjami ama ti. ti, që vjen gjami. E nuk e thu dhe hik me një herë, hik, si kurse me pas nga smin për shqitoni, që më shpetlon gjami për menit, shki sabër, hiq, 33 me thonë, subhana, dhe elham dhe la lakber, fiton shumë, e hajtë që nuk falë namazin, dhe që hikë, për atyre që e falë i shumë shumë. Mesajë i gjasht, mesajë i gjasht është, ta kupton ajtë që nuk e falë namazin, dhe e braktis namazin, shka ku ishtimit pasurisë, apo fmive, apo qëshjeve dunjas që lakmon pas tëre. Allah zë thot, elha komu të Tho që juve ju mashtroj kush Për pjekja për ta ashtu pasurim Për ta ashtu Mirësin Juve ju mashtroj e ju Për shka ju mashtroj? Ju mashtroj se Ju qoj pasasaj që të braktisni Dinin a lotë dhe të, të braktisni në mosin Tho për ameri a Nëse toni për me ditë se ako të diçka matë vleshme Se si dunja dhe shakon të Për ameri a lotë asë u thot Për dyre ka atët sunet Të namazit të sabot, thot për nga meri Allahut, dy e dy e sabat, sunet janë më të mira se si dunja edhe çfarë kanë te. Dy rekatët sunet të sabat janë më të mira se si dunja edhe çka kanë te. A e do të dunjon? E du, mos më, më thuaj që nuk e du. Se Allah thot wa tuhibbun al mal hubban jamma, thot se ju e doni pasurinë dhe s'ka mundsi për me mohun atë shmorin tuaj. Ti nëse thun nuk e dua atëre ti shkon kundërshtim me natyrën tonë. Ne e duajm pa është problemi sa e do. Edhe ai te kalon kufit apo jo. E nëse e do ti dënjon, e nuk ke mundsi për me arrit. Arrije me dy rekate sunete sabot. Me dy rekate. Dy rekate sunete që janë më të mira se dunjoja edhe çfarë ka në te. Më të mirë se dunjoja edhe kreet ato ato që i shem. Me gjithë ato thesare dunjose dhe të banka dhe pasanikve. Më mirë se ato. Dy rekate. 5 minuta e para mendoj se si është forsi. Thot Allah zot gjen me një ditë kusi që transmeton pejgamberi Allah. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in habba ilayya mimma iftaratu alay. Thot nuk më është afru robi me diçka më të mirë se sa ajo unë që ja kam obliguar ti. Do thotë që farzja është esenca baza, pasi që për sunetin ka shumë po shpërblej ka Allah. Po atëre, si është puna me farzin Allah, e Allahut asu xhel. E ti që e fal namazin apo e kupton mirësin e dhuntin Allahu që Allah të bëri për aty që e fal namazin. Apo e kupton? A ja po vlerën që nga një lëkundësh edhe nuk e di apo më fal apo jo. A mi dhon për parsi namazit apo gruas? A mi dhon për parsi namazit apo punës? A mi dhon për parsi namazit apë dunjons, apë sportit, apë apo dunjos apo sportit apo kujdo? A po e kupton? A kupton që ku çen ka sekreti? Çfarë mirësi ti, çfarë dhon ti e je? E çfarë humbaj i ngrati i shkreti i cili nuk e fal namazin. Mesazhi i shtat. Ashtadithi i pejgamberit Allahu ta zgjël. Allah juve u ashtoi një namaz namazeve tuaja, do të thot që Allah së uqel, ja bashkan gjithi namazeve që i falim një namaz qëtër. Dhe thot për ameli Allah të së uqel që kjo namaz është maj miri se sa deve të kuqa, që sa deve të kuqe, e thot për ameli Allah të ato janë dy katët para namazit të sabot. Qëllimi është dyre katët sune që i përmenda marë. Të aratë, kur kanë dosh me paracit diçka që është me vlerë, edhe me peshë, Zakonisht i kam përmend devet e kuqe. Sigur se tashti kur do për parafru dikujt, Mi thon sa ka vlerë, sa është i shtret, po sa ni Mercedes. Se kjo punë me Mercedes jo do e madhe të bëj punë më dhe të xhallar. Sa ni Mercedes, do thot sa ni Mercedes tash e kupton se cili, sa ni Mercedes thot 100 mijë, 200 mijë, 300 mijë do të kenë ka i shtret. E atë, atëre u kan para fru me devet e kuqe se as kush sonjën shtreta. E do thot për mëri Allahu ti u bën me dije se ky lloj shumë i shtret, shumë e vlerë e tha dy rekate për namazit sabot qëllimi për dy rekate sunet para farzit të sabot që i bia të dy rekate që ne do thot i falim apo e kupton esencen, thelbin apo e kupton realitetin atyre dy rekateve të sirët ti nuk ngritesh për me i fal e ti kësh për shesh namaz i sabot e kur qosh qosh ka sa ti non të adhejt njoni më dhështë të thohë që thohë U çova tha më sa boj tha neta gruin tha dhe bona dhe bona dhe, tha ba tha se s'ka pas kohën e disa i pravojësi jeton Kur më tha tha i ti dhe thajm çu. Ai nuk e kishte problemin për më çu në sabah. Do thot ai nuk nuk çon për më shkon çami. Kur ti dalë xhumi çatëre fal. Tha kur thon dalë çatëre 90, tha shumë mirë tash i pashë në fije. Tha është hiç mos tani tha se tamam puna që ka. Sa ti dhe 10 me fal sa nuk falë çatëre. Amë fatkeqësisht ka disa që ja bën vetë shefin e ka për xhallor që thon që nuk ka problem. A më në mos ka kuhë në e, e do thotë këto dyre ka falën që E a i cili e ka breng në e në ti nuk i kim A i nuk e ka breng Ati nuk intereson fare. Ai nuk e fol fare namazin. E, e normalisht ati i kin gjitha këto mesi. Thot pa mesa se ati që i kin namazin i kin dis. Sikur se me pasum familjen edhe pasurinë e tij me një ditë tjetër. Thot pa mesa Allah ati që i kin namazin. Ës sikur se me pasum pasurin sikur se me pasum familjen edhe pasurinë me pasum familjen e pasurin. Ati që ik namaz i kindis. Pastaj me transmetim ka ardh e ka përgjysur pe Amelia Allahu. Ati që ik namazin përgjysë, sikur se me pasun familën edhe me pasun pasurin. Vlerë e modhe. Kërshnim i, i, i do thot parandoj qëfar mjeri me jeton, qëfar kërshnim me jeton, qëfar gjendja jeton, ku ti mboshetet, ku ti drejtojt, ku shëmbron atë, ku shë përkujdeset për ta, nëse nuk përkujdeset Allah së uqel. Mjerim, mesaj i tëtë, Ashtë e prej humbjeve të mla që i përjeton kënjëri është që nuk është të mbrojtjën Allah që i përmenda marët. Për Ameri Allot të zëgjët thot kush e falë sabohën Do të tjetë nën kujdesin Allot Kush e falë në mozin e sabohët Do të tjetë nën brojqin Allot me një dhith qëta A e dini që farë do të thot që ti të tjeshtë në brojqin Allot Do gjoni mirë Që në nën brojqin Allot Do të thot që Allot të ruan ty Allot kujdeset për ty Allot është me ty E personi që i shkot në të smën Personi që i shkot në prek Personi që i të cenon derin Personi që i të cenon gjakun Personi që i të cenon autoritetim si është gjendja e tij. Ti je mbrojtën Allahut. Ai të ka shpall luftë me Adali Walin fakat adhantu bil harb. Kush i shpall po armiqi robit tim unë i shpall po luftë atij. Ka thënë Allahu subhanehu ve Apo e shihni se si që ka gjendja e muslimanit, që e fon namosin e sabot me xhamat. Apo shiflat, apo shihni se si që ka të tjerë në, në mbrojtën Allahut. Para mendoni ti tash me thon, prej sodit ti je në mbrojtën e policisë. Që fioti madh. Qëse kur del për jashtë jo smorzitësh. Askujt nuk i friksosh, për shkak se ti në, në mbrojtjen e shtetit, në mbrojtjen e kryetarit, në mbrojtjen e ministrit, ti je në mbrojtjen e shtetit. Edhe ai të mbron, edhe ti gëzohesh, edhe ti nuk friksohesh. Hyj me njerëzit, shkon me njerëzit. Bredha ndej këndej, nuk ke frik. Kur je në mbrojtjen e Allahut, në mbrojtjen e Allahut. A ka më mirë? Nuk ka më mirë. Mbreti mbretërve. Nuk ka mundsi as kushti të përzihet në po pushtetin e tij, as mbretërinë e tij, as fuqinë e tij. E ti, as e ti, as ti, e ti në mbrojtjen e Allahut as më edhe do që kush e fol sa bon. Është në mbrojtjen e Allahut në kujdesin e Allahut. Ai i cili nuk ka në kujdesin e Allahut dhe nuk e fon namazin. Çfarë jetë jeton ai? Nën për kujdesin e kujt është ai? Çfarë vlere ka ai? Si jeton ai? Si e kupton jetën ai? Çfarë do nga jeta e tij dhe çfarë synon me përfundimin e tij? Si është jeta e tij në përgjithësi? Normalisht ai ai as vet nuk di si të përgjigjet, për shkak se nuk e di. Nuk e di kuptimin e jetës dhe nuk e di se pse jeton dhe nuk e di sepse ka ardhe nuk e di se ku do të shkon. Kjo është gjendja e tij. Mesazhi i 9. është ai i cili hum namazin do jone këtë rast që që qetë, që qetë, transmeton me i them Radio edhe pse disa prej ulemave kanë thonë që hadithi nuk është me ukuf, po është merfu. Hadithi nuk është fjalë sahabut, po është fjalë pejgamberit Allahut. Sidoqoftë, këtë rast Por përmendi si hadith me hub që të transmeton sahabiu. Thot më është transmetu se këtu është problemi, se nuk ka mundsi sahabiu më thon belagani më ka ard lajmi për vetë më ka ard lajmi prej pejgamberit Allah që ka thon ashtu ashtu. Si do të thot? më ka ard lajmi që meleku e ngrit flamurin në mëngjes me të parin e, me të parin që del prej shtëpisë dhe niset për xhami. Meleku e ngrit flamurin e tij, flamurin e mbrojtjes me të parin që del prej shtëpis për munis për në gjami, i pari që vjen në gjami, se ka njërë që vjen të fundit, si që shërasti jun, e ki po, në gjithë mund njëmi të fundin saf, as njërë part, thot, me leku e ngrit, flamurin e ti, edhe nisët, me kan me personin që ka dal prej shtëpis për në gjami i pari, vjen e qelë gjamin, thot dhe vazhdo me te të jetë deri sa të këtet në shtëpin e ti, ku do që shkon, pa sh... më pas ta i shkon punë, delë në I kry nevojt e vetat, me leku i ruaj që dhe i mbroqës është me ta. Deri kur? Deri sot këthejt në shtëpinë e ti. Thot dhe, dhe shëjtohën i e ngrit flamurin e ti me kanë, me i pari që njësit për në trek. Herat, kjo do thot që tregu nuk le jot, jo le jot. Mirë pa është vend normalisht vend problematik për shaktë se aty ma shumë dominojnë shëjtanës e sa me loqët. Shka kuj dredhive ma shtërimive që bëjnë tek. E vendet ma dashurën shtëpita lot, vendet ma tregjit, Kjo nuk do të thotë që është haram me punu në treg, po kjo do thot të thotë që besimtari duhet me pas kujdes kur është në treg. E ngrit flamurin. shejtoni e dhash me ta derisa të kthehet në shtëpinë po, e tij. Derisa të kthehet në shtëpinë e tij. A e keni pa disa njerëz? E kanë pasur një person afër xhamis rike. Edhe çdo ar kur thirr ke zonë e zoni, shifshna tu dorën treg subhanallahu. Çto herë mëngjes kur thirr ke kë sa sabot. Edhe shkojshin namazfarsit për xhami, a e dilte e mirte e ka pas një prokulist, një kulist, edhe dilte e me ta në trek, e zoni, thë ku shi i gjamis, e këta persona, normalisht në në me ata, shetoni e ka ngri flamurin e ti, edhe me ta do tjetë deri sa të kthejt, a e person nuk e është binda lotë, kë nuk do thot që ti mos më njësë për në trek, kë do thot, jepi për parsi në amazit njëre, pas ta i dilë në trek, edhe kjo është stimulim dzitje për gjitha ta që vënun, që të partë të shkojnë në gjami, e mos shkojnë të part në partë tregje e në partë qendra. Po ashtu, mesazh tjetër me Lena Allahut, është hadithi i mirënjohur pe Amerit Allahu ku thotë që për çdo mëngjes, çdo njëra në e trupi tuaj ka të drejt për lëmush. Njëri i ka 360 nyje në trupin e tij, secila kërkon falënderim. Për çdo dhunë ti, për çdo mirësinë duhet ta falënderojmë Allahun asu qel. E çdo nyje që kemi në trupin ton kërkon prej neve falënderim, kërkon lëmush, e si ka mundësi që unë ta loj atë lëmush. Thotë pejgamberi Allahut që çdo të zbinjësh sadaka, me thon subhanallahu sadaka. Çdo tahmid është sadaka. Me thon elhamdulillah sadaka. Çdo tekbir, me thon Allahu ekber është sadaka. Çdo tahlil, me thon çdo herë, la ilaha illallah është sadaka. Thot wa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar sadaka. Thirat mirë është sadaka. Ndalesa nga e keqja është sadaka. Thot dhe gjithë kët thot e kompenzon e kompenzon dy rekate duha. Dy rekate duha e kompenzojnë gjithë këtë. E nëse do për me diqa është namaz i duaz, namaz i duaz është një namaz, i cili falët për pas lindje sa dili diku 15-20 minuta, deri diku 15-20 minuta para se të finje koha e drekës. Kjo është koha ku besimtari preferur për më falë, nëse ka mundësi për më falë, 2, 4, 6, 8, preferur në remot deri në 8, mës me shtu më tepër, po nëse do nuk ka problem, po deri 8 është më e mira. Po nëse ke mundsi vesh dy për më kjo është më lena e mira me len Allahut. E namazi duhas i lën gjithatë, i kompenzon gjithatë. Mesazhi 11 e normalisht i cili nuk e fal namazin, aty as nuk i bien mend me fal namaz për gjithësi e mos flasin për namazin e duhas. Mesazhi i 11 është ai që nuk e fal namazin e humb normalisht nomin tek Allahu subhanahu wa Edhe tek me laçet dhe humb mundsinë që me laçet për të për falje dhe për mëshirë. Fot pejgamberi Allahu subhanahu kur ndonjëri prej jush falet në xhami. Fot për derisa të në vend faljen e tij me laçet për të dhe thojnë Allahumma kfir lahu wa Allahumma rahmuh. Për derisa ti e fal, dhe nuk e lëviz nga vendit dhe ke të qëndru në atë vend vin me lachet dhe thoi në zot fale këtë robin tanë, në zot më shiroj këtë robin tanë e nëse robi në masfalë që e ndronë vendin e ti prej ati vendi shkon vendin qëtër po qëndron në gjami e ndronë vendin për shak se shkon mi falë sunet edhe qëndron në atë vend thot për amiri allot a i do qëtë në namaz deri sa të vijë në namaz i me lejnë allot a e kuptuat? kur vjen gjami, edhe fal në edhe falë namazin dhe qëndron vendin tanë kuje me laqët vinë edhe lutën edhe thojnë, o zot, farë dhe më Kurse Allah janë ngritë nomin ati e përmend, e ku e përmend Allah? normalisht që e përmend qilë, tek me lektë. E ky person i cili qëndron ashtu e ka faljen e Allah të zhugjel. Person i cili pas taj lërgot, shkon vendin që tër ajë logaritë të jetë në namaz, deri sa të vijë, koha, dhe të vijë do thot, në namazi i radhas. Po është do thotë për amesisem, që Allah dhe me lektë ti lutën për safin e parë. Allahu dhe melekët e tij lutën për safin e parë, ata që vinë safin e parë. Lutën. E thot ndonjëri po si është lutja Allah. Allah e Allahut. Lutja Allahut është përmendja e tij. Përmendja e tij ku në ngjill. Kurse me laçet kërkojnë falje tek Allahu për gabimet e tij, për gjunat dhe mëshirë për të. E i thon ja Rasullullah, po edhe i dyti, thon edhe i dyti. Apo pejgamberi Allahu tha edhe i dyti. Do thotë, që Allahu dhe melekët lutën për safin e parë dhe për safin e dytë, andaj mos e ne Po ashtu mesazhi 13. I parafundit për sot është duaja që e bëri pejgamberi Allahu te suçel. Erdi një njeri te pejgamberi Allahu i tha ja rasulullah, muezina po na te kalon. Muezina po na te kalon, ti ishte kon sot pejgamberi Allahu gjallë me neve. Besoj që as njeri s'kishte për me pyet se muezina po na te kalon. pse për shkak se as kush nuk e thirrëzonin. Edhe frigon për me thirrëzonin. Frigon i thup se zonin se kanë të mirë. Ne nuk ke, normalisht i zonit pëlqet, nëse e ki të mirë, ama ti nuk e ke obligim tashmë pas zonën e mirë. Sa Allah zotë se sill duke ka dhën zonin, ama e kemi obligim me thirrë zonin. E tash ti nëse nuk e thirrë zonin, kush ka për me thirrë? A do për me lëshu me kasetofon sikur se në do xhami, si shumë tregun disa vllaznit tan me një qytet Prishtinës, qytet madh, e lëshojnë zonin ta me me, USB. A mozhini është imam hoxha e ket, por nuk e kanë problem. Do thotë e shkatrojnë e prishin një rit për ritërat më të mëdha Islamit. E, Ata e kishin këtë breng, tha muezinat po na te kalojn. Ta po e thirin e zonin ta po i monin se vapet. Shka me bota thana? Tha pe Amel Allah. Tha thuani si çtot muezini. Kur thot muezini Allahu Akbar, edhe ti thu Allah Akbar. Kur thot muezini e la ilaha illa Allah, thuj edhe ti e la ilaha illa Allah. Kur thot muezini hayya ala sala, ti thu la hawla wala quwata illa billah. Se të na, kur thon hayya ala sala çon çon janë hundut mucu. Thuot hayya ala sala jeni hajra falah la hawla wala quwata illa billah e janë një shpëtim Allahu akbar Allah akbar edhe ti thu Allah akbar Allah akbar edhe përfundon edhe thot për më mëshësh thuaj si thot muezini edhe kur ta përfundoje kërko do çepet ty do diçka kërko tu jo zot ma jap xhenetin thot çepet ajo kërko pasi që e përfundon muezini e zonin kërko çepet ajo mesazhi i fundit është Përso me lena lot, a e qëndrit me pastërtin. Thot për kush lëhët ditën e gjumat, kush pastërot. Do të qëtë në pastërti deri ditën e gjumat qëtër. Kjo nuk do të thotë që ti si të lëhë është ashtë nuk më në moravdesë. Nuk ka shkuptimi, mos ta ke shkuptoi dikush se dikush mendon se si të lëna sot e xhumo, më bitis po nëme mavdes nuk ka nevojë për mëmor. E as gusa as jo. Qëllimi është kush pastërhot ditën e xhumo. Me len Allah deri xhumon çetër, kush e fal xhumon deri xhumon çetër i fshinjën gjunat e vogla, pasro dhe bije në gjunat për e ti me lenë e Allah të zhuqen. E normalisht ajë cili nuk e fa namazin. As që intereson muezini, as që intereson t'i i përgjitit muezinit, as që intereson që të, të vijet gjumat falet. E andaj, ajë humë shumë, ashtë i përgjumë shumë, e najmen mirësit ma dhe shumë vëllohi. Vesh ako ku shedi, andaj gjdoher ku të lëkun që Për që shenë e namazit, kujtoj këta. Edhe kujtoj ato mirësi, dhe me lenë Allah të ligjeratë arshme, kemi për me padrë shumë, edhe shumë mirësi qera që Allah zë ka përmëtu për ata që e falin, dhe fatë kësi është privimi malë për ata që nuk e falin namazin, e lusë Allahun që të nabaj për atyre që e falin namazin, neve, familjarëve tanë, fëmive tanë, e lusë Allahun që ata që nuk e falin, Allah zë të ju zonë dhe të jam mundësoj të falin, e lusë Allahun që neve të na përforsan, këm të tonë Allah të i përqendron, sepse jeta është e gatë, nuk ditë përfundimi kur, po e lusë Allah